Feja e besimi janë arsye shpresa. Këtë të martë të shtapur një faqe re në historinë e kishës së kryediocezës metropolitane të Tiranë-Durrësit, me shpalljen e krye i peshkvit të ri, Zot Arian Dodaj nga Papa Francesku. Dëshira më e madhe është që të përcjell që vizioni është ai i Krishtit. Zoti ka gjithmonë një mesazh shpresë jetë, kështu që vizioni është me të vërtetë ai i shpresës dhe i dashurisë. Është ai i shejtërve tan, është ai i Nën Terezës që të mund me të vërtetë përcjellim atë dashuri të madhe nëpërmjet limiteve dhe brishtësive tona. Nga katedralja e Shënpalit, im Zot Dodaj tha se Papa Francesku kishte respektuar dëshirën e tij për ta bërë publik postin e ri pikërisht në ditën e Shën Andreas. Ka pothuajse 10 ditë që më është komunikuar emrim im, thjesht ati shenjt ka pyetur kur dëshiroja që të ishte publike kjo datë, dhe unë kam preferuar që të jetë pikërisht sot festa e Shën Andreas. Është një surprizë për mua, është një moshë re, mosha ime. Im Zot Dodaj ka dhënë mesazhe shpresë për jetën, ndërsa i bëri thirrje qytetarëve të tregojnë të kujdesshëm të mbrojnë jetën e tyre nga kërcënimi i pandemisë. Pandemia nuk ka kaluar dhe që secili prej nesh duhet të ketë kujdes edhe për shëndetin e vet. Jeta është një dhuratë e ta trajtojmë atë si një vlerë, si një thesar. Po spatëm jetën, po së ruajtëm jetën, nuk mund të shërbejmë as popullin, as fenë. Një mesazh ka dhe për klasën politike shqiptare, të dëgjoj zërin e ndërgjegjes. E mendoj që politika shqiptare, si populli shqiptar, si çdo njeri, ka nevojë të gjithë praneve, kemi nevojë me të vërtetë të zbulojmë në vetveti prezencën e Zotit. Në momentin që dëgjojmë pak më shpesh zërin e ndërgjegjes, atëherë nuk do të dimë më të kthejmë kokën nga ana tjetër kur kemi dikë që na kërkon diçka. Nuk do të kemi dimë më të ndajmë në rrethin e mirësisë tonë, kur kemi një që na lëshon një britmë nevoje o diçka tjetër. Mesazhi është thjesht, ta dëgjojmë pak më shumë ndërgjegjen tonë dhe zërin e Zotit. Në vitin 1993, pasi mbaroi shkollën e mesme, Arian Dodaj emigroi në Itali për një jetë më të mirë. Kjo periudhë do shënjonte jetën e tij dhe do dëgjonte thirrjen e Zotit. Por si shumë shok të mi nga Laçi, në fillim viteve 90, isha dhënë me atë dëshirë, me atë zelin në zbulimin të panjohurës. Por kur nuk do imaginosha që e panjohura ishte hyjë, sepse kërkosha dhuna të të mira që na kishin munguar për shumë e shumë vite, sepse duke parë mirimin, vujtën, sakrificën e prindërve tanë, tafërme tanë, shokve, kojushive e tjerë, kërkoshim një mirëqenje më të madhe. Por çfarë mirëqenje mund kemi ne nëse nuk jam mirë me vetin? Nëse nuk kemi mirëqenje, kjo mungon qëmis, mirëqenje shpirtërore, mirëqenja morale, mirëqenja vlazërore, familjare. Kur ta zbulojmë këtë, atëherë gjitha dritat e tjera do humbin forcën e tyre, sepse është një dritë më e madhe që buron në zemrat tona. Po e emigrimit, kam emigruar si emigrant ekonomik, sepse kështu ishim ne, nuk ishim politik në viteve 90, por falenderoj Zotin për takimet e bukura me tri të tjerë ku kam zbuluar fenë. Mua më ka shënuar veçanërisht para gjithash kalimi i nga diktatura në atë fillim demokracie, të si që kemi vënë re, ishte e brisht, sepse e kemi vënë re se si u manifestua në vitet 97, në vitet 97. Por edhe për këtë edhe ato demonstratat, ato përleshet e viteve 91 e tjera, i kam shumë të shënuar në egzistencën time. Më ka shënuar veçanërisht pastaj e falenderoj Zotin që në zemrën time jam i shënuar nga mirësia, nga dashuria që kam marrë nga shumë njerëz. Dhe në peshorën e egzistencës time është më e madhe kjo. E mira që kam marrë. Një ceremoni është planifikuar në datë 22 janar në katedralen e Shënpalit, ku im Zot Dodaj do të emërohet zyrtarisht, pasi do i dorëzohet një shenjë e quajtur palio. Arqipreshvit Metropolit ka një lidhje më të veçantë me atë një shenjë, i cili ju jep atyre në shenjë të kësaj lidhje, quhet palio. Palio është një shenjë që antike, e krishterimit, që është një farë mënyre shenja e një lidhje të veçantë me papën, por dhe shenja e Krishtit bari, sepse është e bërë pikërisht me leshin e qingjave të bekuar nga papa dhe dëftojnë bariun e mirë që mban në shpatullat e veta delen e humbur. Dhe kjo do të bëhet zakonisht papa e dorëzon këtë palio, pra me 29 qershor, që është dita e festës së shenjtit Pjetër e Palë.